Kam menduar Kurtit shkoj atje dhe mos e takoj Ramën. Ani pse ka ndodhur edhe kjo kur ka marr pjesën zgjedhje në Shqipëri edhe këtë s'duhet ta harrojmë se nuk është shumë larg çfarë po ndodh në këtë ftohje Shala. Fatkeqësisht kemi një ftohje, po mua më duket më shumë është dhe personale, pra. Fatkeqësisht, por duhet të mësojmë brez që nga një herë liderët mund të keni natë spajtohen, por Zoti Kurti me të drejt për i thot Zotit Ramës, sepse i kam mbetur hatri për anulimin e papritur dhe të befasishëm të mbledhës së dy qeverive. Pra po i bie kjo është një lloj hakmarrje klasike. Është një hakmarrje. Nga papritur. Po, nuk e di. A ka me drejt Kurti apo jo? Po nuk po di bre kushtrem pak kusht pyetja dhe digniteti, pja kuptoj Zotit Kurtit pak dignitetin, por ndoshta edhe i zhdosht mi u përgjigj gazetarve që me padurim me pres mbledhjen e dy qeverive. Dhe me këtë ti kështë po, tregu Zotit. Po kështu e tha, i tha nuk mund të takuem me pa u taku në herë. Po. Për mbledhjen e dy qeverive, nëse si do të jetë din Zotit Kurtit qysh ja bën, por kemi një ftoje të raporteve, por nuk duhet të harrojmë që këto janë raporte të ftohura në mes dy personalitetesh, kurse si në mes të dy shteteve, edhe pse ndikojnë. Por ama insiston, thot, unë Kurtin e kam mik, teksa thot, Thashin e kam vlla. E bën një lloj dallimi. A beson këtë miqësi se në vllaznin me Thashin, ndoshta këtu kemi një lloj konsenzusi se gjithë pajtohen. Por a beson që me të vërtit Rama e ka mik kë zotin Kurti? Nuk po duket ashtu kushtrem. Po duket kështu, a? Jo, s'po duket ashtu. Po vrejet një që e ka një zili zoti Rama, se si është e mundur, kjo puna dul, kjo Albin Kurti, ka shqim me shumë sa une. Nuk ka një jam lideri shumëtore, unë e di mas shumë ti, unë kom ledzu mas shumë ti, ka dul kjo zoti Kurti atje. Bjekësh, marrë zbjeshve pi Kosovës, na dollën këta pi Kosovës, ka të bulke. Thoni e ndjeni dhe konkurence. A, shumë e ka këtë... Shojmë, që a thot Berisha e shef që... Po, shtë që ka... A ka konkurence ose jo? Që ka shumë e neutralizën, dhe më thonë, këtë krasim të lojtë një animozitetit të... Pazakon shumë politikë. Pa, ka i natë personale, për që ata përdojnë me... Po, nuk bënë bërë në qëtet i natë personale, më shpër e vre. Nuk bënë, i më sumë thuj mu. Unë e besoj që ty po të thëmë, edhe për thëmë direkt Zotit Kurti, që nesër duhet me taku pa tjetër kryministrin Rama. Për ndryshe... Ma e bëjt në ekran plot Ridvani, sepse po i drejtojt Kurtit. Ideja e reflektimit të një burë shtetasi serios. Zotit Kurti, a ju Monët mos me mdëgju, po unë po them që kryeministri Kurti unë pres që të atakoj nesër Zotin Rama në shtëpinë e tij. Që është po i drejtosh Kurtit apo Shalës? Qa ka të keqë më taku dy qeverit? Aja ty taku unë ata? Ka të keqë unë vetëm po them. Po? Kur të ndërmen një